Edhe bëjmë një analist bjatës se çfaru artikulua pak më herë nga Zoti Berisha, do të kemi këtë komunikim të drejt për drejt me kolegen Daniela Malokut. Përshëndes Daniela. Përshëndetje Elda. Në fakt, ish kryeministri Sali Berisha foli gjatë për vendimin e një dite më parë në gjykatën e apelit, e cila në fakt i dha të drejtën e vulës grupimit tjetër, grupimit Ali Beaj në Partinë Demokratike, duke e konsideruar një vendim të kryeministrit Edi Rama dhe ambasadores amerikane Yuri Kim, që në këndvështrimin e Zotit Berisha është investuar për të dëmtuar Partinë Demokratike. Ky i fundit njoftoi që vendimi i gjykatës së apelit do të dërgohet për rekurs në gjykatën e lartë dhe e shpjegoi vendimin për të dërguar në gjykatën e lartë jo si një vendim që shpreh besim tek drejtësia shqiptare, por si një formë për ta dërguar më pas e për ta ndjekur në gjykatat ndërkombëtare çështjen e Partisë Demokratike. Ndërkohë, mbledhja e ditës së sotme e kryesisë ishte e para mbledhje që do të vijojë më pas edhe me mbledhje të tjera të forumeve drejtuese të Partisë Demokratike të rithemeluar. Sot pas dite do të ketë mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të rithemeluar, ku do të diskutohet për situatën politike që vjen pas vendimit të një ditë më parë të gjykatës së apelit, ndërsa ditën e nesërme Zoti Berisha do të mbledh kandidatët e dalë përmes procesit të primareve për kryebashkiak, me cilën gjithashtu do të diskutojë pasi është në lojë, po themi kështu, edhe fati i regjistrimit të këtyre të fundit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të garuar më pas në zgjedhjet e 14 majit, nëse Berisha do të vendosë që të ketë negociata me Ali Beajin për të regjistruar një pjesë të këtyre kandidatëve në nën siglën e Partisë Demokratike, apo nëse do zgjedh formulën e 6 marsit të zgjedhjeve të pjesëshme vendore, atë të regjistrimet me logon e Partisë së Lirisë, ish LSI-n, pra në zgjedhjet vendore. Ndërkohë, po ashtu ditën e nesërme do të mblidhet edhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, që pritet në fakt të marrë vendime lidhur me gjithë situatën e grupimit të rithemelimit dhe vendime që do të marrin këta të fundit sa i takon situatës politike të krijuar në këtë kamp pas vendimit të gjykatës së apelit. Po, megjithëse Daniela, si duket situata apo atmosfera, le të themi kështu, po se është herët ndoshta për t'i kthyer përgjigje kësaj pyetjes, cila mund të jetë alternativa e para mundësia që do t'i lë vetes Berisha, negociatat me Ali Beajin apo kandidimin në logon e Partisë Lirisë? Por nisur në fakt nga deklaratat e ditës së sotme, ku Zoti Berisha jo vetëm që akuzoi Zotin Basha dhe Zotin Ali Beaj si pengje që keq përdoren nga kryeministri Edi Rama, por edhe nga thirrja që i bëri çdo deputeti që pas situatës së krijuar pas vendimit të gjykatës së apelit të distancohen nga dyshja Basha Ali Beaj, duket se po themi më e mundshmja e Zotit Berisha do të jetë regjistrimi me logon e Partisë së Lirisë apo një koalicioni të mundshëm mes Partisë së Lirisë dhe partive të tjera opozitare në zgjedhjet e 14 majit. Pra duket për shkak edhe të marrëveshjes politike që Zoti Berisha ka firmosur me Zotin Meta, dalja e Zotit Meta në fakt në disa takime edhe me kandidatët e Zotit Berisha të dalë pra nga procesi primareve, duket se skenari më i mundshëm është ky i fundit, pra që të kërkoj edhe njëherë borxh, po themi kështu në thonjza, logon edhe vulën e Partisë së Lirisë për të regjistruar kandidatët e tij në zgjedhjet vendore. Megjithatë, ka patur në fakt thirrje nga deputetët e që ndjekin linjën e Zotit Ali Beaj ditën e sotme, që gjendet një formulë e bashkëpunimit për zgjedhjet lokale në 61 bashkit, ku deputeti Dashnor Sula ka qenë i pari në fakt që ka propozuar një urë komunikimi mes dy grupimeve në Partinë Demokratike, ku kandidatët po themi që do të gjykohen si më të mirët nga procesi i primareve dhe disa kandidatë tjerë që mund të jenë emra më të mirë se sa kandidatët e dalë nga procesi i primareve dhe që do të propozohen nga grupimi Ali Beaj të regjistrohen nën logon e Partisë Demokratike në zgjedhjet vendore. I njëjti propozim në fakt është mbështetur edhe nga deputeti i
i qarku të Dibrës, zoti Kreshnik Çolaku, i cili ka deklaruar përmes një statusi në rrjetet sociale ditën e sotme se propozimi që bën deputeti Sula është një propozim i drejtë që dy palët duhet ta marrin në konsiderat. Po Ilda, midatën e do të presim Daniel se çfarë do të ndodhë ditën e nesërme pasi vet Berisha u shpren fakt se do të ketë vendime të jashtëzakonshme, të paktën në fjalën që ai dha pak më herët. Presim atë se çfarë do ndodhë pastaj bëjmë analizat e ditëve në vijim, pasi duhet le të themi një vrapim maratonomaku, pasi data 6 mars është edhe afati përfundimtar i regjistrimit të zgjedhjeve 14 majit. Unë falenderoj Daniela për këtë raportim të detajuar e qartë që përcolle në këto momente në studio.